Ju përshëndes e dashur miqë, duke t'i gjuar lajme sot në gazetat e ditës, nuk ma bitja s'pak faktin që lërzim basha propozon ligjit ma dje dënim dhej në dy vjetë për shpifjet. Dhe ti i një pyti e këtit lullit dhe atyreve që merë me të. Po tre vjetë që ishe i smurë dhe nuk shkojnë prokurorit për gjithme për 203 milion euro abuzime në rrugën e kombit o lull. Qas mund e kishe? Si u shërove, se mungoj një adhjet miljard e euro si pas ke lëshës, edhe kur t'i thrasi spaku, ata shokët e tu që t'u e bën kashillik shillik. Ndimoj që ta kënë si precedent, ashtu si ku po dajnë dhe tje që janë të smurë, e kanë gruan smurë, e kanë qeni smurë, e s'kanë banjë për maqën duhet kujdesen për kafshët e për njezit, për nënën, për babën e smurë. Bëjë një lojtë, nësa nërë shqiptarë të rinë rrugve, për ka përqotuaja, nësa ju zini miljardët ku i keni. Shtu ullull, ndimoj përse i Shqiptarët me ato idete tua të ndritura. Miru pashim dashër Shqiptarë.